Misioni diplomatik, paqe dhe zhvillim, në bashkëpunim me partnerët e vetë ndërkombëtar në shenjë respekti për personalitetin shqiptar, deputetën e kuvendit të Shqipërisë, Lindita Buxheli, e ka nderuar atë me titullin Misionare e Paqes Globale dhe ambasadore nderi e strukturave të organizatave partnere. Ky titull, zonjës Buxheli, ju dha në një ceremoni të organizuar nga vetë misioni diplomatik i paqes, ku merrnin pjesë personalitetet e qarkut, si nënkryetari Xhemil Sula, drejtues të bashkisë së Lushnjës, si kryetaria Eriselda Sefa dhe nënkryetari Gentian Nushi, si dhe shumë shok e miq të deputetes Lindita Buxheli. Në fjalën e tij hapse guvernatori u shpreh se Lindita Buxheli është një figurë që e meriton një vlerësim të tillë. Misioni diplomatik paqes zhvillim Emisionit diplomatik amerikan, Akademisë Botërore të Paqes, trupës diplomatike botërore dhe të Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore. Gjitha institucione amerikane të akredituara në NATO dhe të Kombeve të Bashkuara, shoqëruar bashkë me një letër falënderimi për aktivitetin e saj nga të gjitha këto institucione. Firmosur nga Doktor Madhu Krishami, personalitet që ka më shumë se 40 vjet i punon për Kombeve të Bashkuara dhe për strukturat e paqes. Më pas të zonjës Buxheli ju dorëzuan diplomat. Këto misione paqe nderojnë një personalitet bashkëqytetare tuaj, Lindita Buxheli. Është nder i madh të jesh pjesë e strukturave të paqes, të jesh misionar paqe, një personalitet i sakrifikuar që punon me shpirt për komunitetin tënd, të jesh aq më mirë dhe aq më tepër një politikan. Jam i bindur që tani nga tempulli i drejtësisë dhe i demokracisë parlamenti do të ndikoj e do të ndihmoj ju dhe çdo qytetar akoma më shumë me kontributin e saj. Në fjalën e saj, zonja Buxheli e emocionuar falenderoi misionin diplomatik të paqes për këtë vlerësim që ata i bën. Shumë faleminderit ju që përgjigjet ftesës time për ta ndarë së bashku këtë gëzim. Përballë këtij titulli të madh, unë e ndjej veten shumë të vogël. Pse e ndjej të vogël? Më duhet shumë punë për ta justifikuar atë që mora. Më duhet shumë punë të qëndroj së pari nga tani e derisa të kem frymë njerëzve në nevojë, fëmijëve jetim, atyre me aftësitë kufizuara, që Zoti apo natyra ua ka heqë të drejtën për të punuar si gjithë të tjerë. Në fund të ceremonisë, ajo mori vlerësime të shumta duke filluar nga mësuesi i saj i parë, personalitete të ndryshme, si dhe nga miq dhe shok të shumtë.